Të nderuar miq, selam aleikum. Takohemi bashkë sot përsëri në këtë ditë Ramazani. Sigurisht jemi në muajin e madhënueshëm Ramazanit dhe këtë ditë agjërimi janë ditë vërtet të bukura për të gjithë besimtarët, për gjithë ata të cilët mundet të agjërojnë në këtë ditë. Sot do të trajtojmë një temë mjaft interesante. Është edukimi i vetvetes në Islam. Sigurisht që Islami e formon karakterin e njeriut. Për të folur mbi këtë çështje, un kam të ftuar në studio Hoxhën e nderuar Ahmet Numanaj. Selam aleikum, Hoxh, mirë se erdhe. Wa aleikum salam, rahmetullahi mi sejid Allah. Atëherë Hoxh, çdo njeri ka karakterin e tij pa diskutim. Ë ndërtuar këtë karakter ashtu siç i kanë ardhur atij rrethanat e jetës, ashtu siç ai është edukuar. Por për ta filluar ditën e sotme do doja të bëja pyetjen, si e ndërton Islami karakterin e njeriut? Mbi çfarë bazash e ndërton Islami karakterin e njeriut? Tërë, bismillahirrahmanirrahim, elhamdullillahu, salatu, salamu, në rasulillah. Së pari falenderojmë Allahun Azza wa Jall, i cili na mundsoi këtë takim të begat, në këtë muaj të begat, dhe lusim Zotin Xhelel Xhelaluhu të na japi sukses në këto pak minuta që na ka dhënë. Tema shumë e rëndësishme për të gjithë besimtarët, për të gjithë njerëzit, burra dhe gra. Të edukosh vetveten nuk është e lehtë. Allahu nuk e la askujt për krijesave të tij që njeriu të merret me edukimin e krijesave. Allahu e mori vet. Zoti thon Kur'an: "Wa laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim." Ne krijuam njeriu në formën, karakterin më të mirë, më të bukur. Kështu që njeriu vetveten e tij e pëlqen. Sado që ka mangësi, prapa ai kur del para pasqyrës ai pëlqen vetveten e tij. Prapa Allahu thot në Kur'an: "Walaqad karramna bani Adam." Ne e nderuam, e vlerësuam, e lartësuam birin e Ademit. Fjalë qenia njerëzore, karakteri i njeriu si njeri është i nderuar. Ama është vetë ai i cili e dërzon vetveten e tij, e shkatron moralin e tij, e shkatron karakterin e tij në jetën e kësaj bote. Normalisht ka sebepe të shumta, por muslimani, sidomos në të muajt begat të Ramazanit, duhet të fokusohet në disa gjëra. Po, cilat? Po, janë disa gjëra që muslimani duhet t'i vazhdojë në karakterin e tij, që t'i ta furnizojë me të mirat që ai gjen. E para punës është që njeriu në momentin që është i pa informuar, i pa ditur, normalisht edhe karakteri i tij bien, sepse gjithmonë i dituri kontrollon karakterin e tij dhe moralin e tij. Sepse Zoti Xhelel Xhelalu i ka ngrit njerëzit diturisë. Edhe gjithmonë ignoranti i nderuar, ignoranti i cili nuk ka informacion, gjithmonë karakteri i tij është i dobët. Dhe më e keqja është kur ignoranti nuk e din që ai është ignorant, po bën sikur di, sikur din. Prandaj gjëja e parë që ne fokusojmë është që njeriu duhet të shtojë diturinë tek vetvetja e tij. Zoti thot në Kur'an: "Ja lemu dini, mësoni." Prandaj thot Zoti në Kur'an që "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq." Lexo. Prandaj është betu në lapsin. O nun, o lëkallëm ju me sëturun, pasha lapsin. Të gjitha gjërat që Zotë Xhelel Xhelaluhu është betu dhe ka thonë, janë dhe të regojnë për vlerën e diturisë. Jerfa illahu ledhina utul ilme dhe rëgjat. Zotë i ngrenë njerëzit e diturisë. E gjitha njërë jo që mësonë, karakterit i ngrijet, sepse kontrolon vetë vetën e ti. Dhe do t'japim prioritet dijes. Pa tjetër, dija është e pare. Dyta, çdo njeri i cili ka një piknisje në zemrën e tij, në karakterin e tij, ka dhe piknisje në shëndosh në komunikimin
me njerëzit, me karakterin e tij, me njerëzit që rrethojnë. Për shembull, ne si musliman, fal Zotit xhelal xhelalu, kemi akiden, kemi besimin. Besimi është i lidhur fort në zemrën tonë. Dhe në momentin që njeriu ka besimin në zemrën e tij, subhanallahu, dhe karakteri i tij është i kontrolluar. Dhe shumë i lartë. A e di pse? Sepse në momentin që njeriu e ka Zotin në zemër, normalisht karakteri i tij buzqesh në fytyrën e tij, në duart e tij, në këmbët e tij. Dhe ai i cili e lidh zemrën me Zotin, Allahu xhelal xhelalu ka për t'ia lidh punët e tij, ha, me gjërat më të mira në jetën e kësaj bote. Dhe njeriu rregullohet si karakter. Pse? Sepse ka akiden, ka besimin, ka një frut që Zoti xhelal xhelalu ja ka urdhëruar gjithë njerëzimit, që është la ilaha illallah. Ai dëshmon me zemër, dëshmon me gjuhë, dëshmon me gjymtyr, ky është karakteri. Që ai është njëri vetëm meriton të adhurohet as Zoti xhelal xhelalu, Allahu subhanahu wa taala. Dhe Muhamedi është i dërguar i tij. Kjo është akidia jonë. Në momentin që kemi të akide, njeriu dhe vetëm të jetë është me një karakter shumë mirë, po dhe me njerëz me karakter të mirë. Sepse akidia ose besimi që ne kemi nuk është një rrobë ose një xhaketë që ne e veshim kur dëna dhe e heqim kur dëna. Jo. Nga fillimi deri në fund, përreth profeti Muhammed alayhis salam, kush e ka veshjen e akides, e besimit, fjalë la ilaha illallah, dhe vdes me të, do të hyjë në xhenet. Sa ky është karakteri i njeriu? Ky është njeriu vetvete. Kjo është e dyta. Themi që e treta, në karakterin e njeriu, pikat, si më thonë që ju po thot, është që ne si musliman merrna shumë me zemrën. Po. Japim shumë rëndësi zemrës. Dhe Islami i jep shumë rëndësi dhe fokuson krijesën, duke vazhduar nga menja e të tjerë tek çështja e zemrës. Pse? Sepse zemra ndërton karakterin e njeriu. Nga aty vazhdo burimi i dritës dhe i bujarisë dhe i hajrit tek njeriu. Prandaj profeti Muhammed alayhi salam na ka thonë që në momentin që rregullohet zemra, rregullohet i gjithë i trupi i njeriu, që është karakteri i tij. Pra janë çështjet kryesore ato që burojnë nga zemra e njeriu. Po, nga zemra, dhe gjëja që e prish njeriu është zemra e tij. Në momentin që prishet zemra, prishet edhe njeriu. Prandaj është një hadith tjetër që profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam të gjithë krijesat, të gjithë krijesat e trupit i drejtohen zemrës. Mhm. Në momentin që zemra është rregull, janë ato në rregull, sepse komandon e ka nga zemra, devotshmëria është në zemër. Tha profeti, devotshmëria është këtu. Edhe në Islam vllajim, si thot Allahu në Kur'an, që ju o musliman duhet të jeni të sinqert. Wa'budullaha mukhlisina lahud-din. O ma umiru illa liya'budullaha. Neve nuk kemi urdhëruar vetëm të adhurojmë Allahun të sinqert. Që do të thotë, sinqeriteti vjen në zemër. Dhe është një karakter shumë i madh, njeriu kur është i sinqert. Po gjithashtu dashuria është në zemër. Dhe neve e dum Zotin xhela xhelalu, e dum profetin, dum punën e mirë, dhe është në zemër. Po ne kemi shumë gjëra në zemër, të cilat na zbukurojnë karakterin ton. Dhe i japim shumë rëndësi zemrës. Dhe argumenti është që momenti që besimtari bën një punë, duhet ta ketë sinqert, me zemrën e pastër për Zotin xhel xhelalu. Prandaj ata thanë Kur'an, Zoti për njerëzit që bëjnë bamirësi, la nutimukum illa liwajhillah. Neve nuk ju ushqem juve vetëm për hir të Zotit. La nakhafu minkum jazaa. La fadallahu Kur'an, neve nuk shpresojmë për ju, për njerëzit që japin dhe kanë zemra të shëndosh. Ola, vetëm se për hirtë Allahut. Dhe shpresojmë që Zotë Gjellë Gjellalu në shpërblej në këtë botë në botën tjetër. Por a mund të quajmë zemrën, sepse një nga jetet e para që ka zbritur është ledzo. Dhe kjo është për të marë dije, për të kuptuar dije. A mund të quajmë zemrën si një fabrikë e cila dijen tone për këtë në adhurim? Po, ashtu është, momenti që njeri ju bën një njetë, si të mos mujnë Ramazanit. Se dhe mos në mujtë begat, që hapin dyrët e gjenetit, shejtan nuk kanë shanse më depërtuar në zemrën tate. Njeriu sa më shumë merret në pastrimin e zemrës ti. Edhe pastrimi i zemrës është qitë njeti, të qëllimi. Inne me lamalu bin njat, të qitë punët varësi mas njetit, vetëm qëllimit. Momenti që bëmi punë dhe kemi qëllimin për irë të zotë e ngellet. Momenti që kemi për gjera tira, pra të gjera të ti marësh. Atë të këzotin nuk ngell gjo.
Dhe kjo është një pikë shumë e rëndësishme, një momentin që merrna me zemrën tonë ndërtohet një karakter shumë i mirë. Prandaj Allahu Azza wa Jall na ka treguar në Kur'an dhe Muhamedi sallallahu alajhi wasallam në hadith për rëndësinë e zemrës që ne të merrna sa më shumë me edukimin e saj. Kjo është e treta. Themi për të katërtën që është një prej pikave që njeriu duhet shohi dhe të rregulloj karakterin e tij nëpërmjet saj, është morali. Nuk mundet dot një besimtar, një musliman me karakter të mirë të ketë moral të keq. Absolutisht jo. Sidomos në Ramazan. Foth profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam: "Men lam yad' qawla zurin wal 'amala bihi falaysa lillahi hajatun an yad'a ta'amahu wa sharaba." Momenti që njeriu nuk lën fjalën e keqe, moral, veprën e keqe të shumtuar, moral, nuk ka Zoti nevojë që ti të lësh as ushqimin as pijen. Që do thot karakteri dhe morali i njeriu bën, si më thon, të rregullohet si individ, personi, dhe kjo shërben që të pranohen vërmat dhe të pranohet tek shoqëria që jeton. Morali është, si thua, pasqyrim i karakterit të njeriu, ajo çka fshe brenda e reflekton moral. Nuk diskutohet. Prandaj profeti Muhammed alayhi salatu sallam ka thon dy fjalë. Kam ardhur me përsos morale të larta. Kjo ka qenë risale, kjo ka qenë, si më thon, mesazh i profetit ton Muhammed sallallahu alajhi wasallam, që përsos morale të larta. Prandaj thot: "Wa innaka la'ala khuluqin adhim." Ti o Muhammed gëzon morale të larta, vërtet të larta. Është vërtet. Dhe kjo është, domethënë, kur Aisha u pyet për Muhammedin sallallahu alajhi wasallam, për moralin e tij, ishte Kur'ani që ecën tokë. Çi do të thot? Ishte karakter, ishte, si më thon, ishte individ i cili u mor me veten e tij. Për ndaj thot Zoti, për thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Rabbani inna rabbi qad mua më edukoi Zoti im." Karakteri Muhammedi sallallahu alajhi wasallam ka edukuar Zoti xhelalu. Po. Dhe ne marrim nga profeti Muhammed, ajkën e Zotit xhelalu nga Kurani dhe nga hadithi i profetit sallallahu alajhi wasallam. Dhe le të na shërbej sigurisht Ramazani si një udhëtim drejt zemrës për të kuptuar se çfarë fshihet në zemrën tonë. Me i thatë Hoxha, do të bëj një tjetër pyetje, sepse ne folëm në pjesën e pyetjes parë, por do doja të dija mekanizmat që të çojnë në formimin e këtij karakteri, që është karakteri i një besimtari të vërtet. Shumë pyetje saktë e mirë, se njeriu do të merret me shkaqet përpara se të ikë tek një diçka që do ta kurojë ose të ketë problem. Gjë e parë që njeriu do të merret si furnizim është al-amru salih, punët e mira. Sa më shumë njeriu t'i afrohet punëve të mira, aq më shumë do ta furnizojë karakterin e tij. Sepse është si puna e tij të një njëri i cili ikën në një dyqan misku. Ati ku shkon vetëm nga era e dyqanit, a indikohet. Nga punët e mira, njëri u indikohet shumë, sidomos kur i bën ato. Pjale para punës është që a i të besoj dhe të bëj punë të mira. Për ne thotë Zotin Kuran, ata të cilët besuan dhe punuan punë të mira, neve do të japim e tyne gjenetit e Allahu subhanu wa ta'ala. Do t'i japim aty në dashurinë e Zotit Xhelel Xhelalu. Prandaj gjë e parë që ne do të merremi për me furnizuar këto pika që ne tham, është që ne të shtojmë sa më shumë punë të hajrit, punë të mira. E dyta, nuk arrihet të ndërtosh një karakter të mirë vetëm se duke bërë sabër, durim dhe sakrificë. Njerëz për shembull kanë trashëguar nga, si më thon, nga shumë gjëra të jetës së tyre, disa shenja të ignorancës ose shenja të mosdijes që kanë qenë. Po. Kulturave të jo të mira, atëherë që të ndryshosh një karakter ose një ves, mas punës mirë që ti mund të bosh, apo ti mund të kthehesh prapë tek ai ves, atëherë duhen dy gjona. Duhet sabri, bësh sabër dhe të bosh sakrificë. Në momentin që njëri bën sabër dhe sakrificë, elhamdulillah, ka për ta pa ndryshimin e karakterin e ti, duke filluar nga fjala dhe nga vepra. Pra ndaj, muaj Ramazanit është muaj durimit. Inë ma jodh fasabi, unë e gjërum i gajri hisab. Thot për agjërusit, Allah o zëgjën kuran. Ne do të ishë problem agjërusit, pa limit. A Allah o e din, a i që bo durim.
sakrificën që kanë në muajin e Ramazan, po. Momenti që njeriu duron, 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 duron dhe çel iftarin, ka bërë një sakrificë. Po. Se ka bërë ushqimin, ka bërë epshin, ka bërë të tjera, ka bërë të tjera dhe nuk e është afruar. Ka bërë sabër. Po do të ketë dhe guxim. Do të ketë dhe el mujahada. Do të sakrifikoj pak, do të mundohet pak. Nuk janë të lehta me ndryshuar diçka, ama me mundim. Pare thot Zotin Kur'an, o ledhine gjahedu fina, në momenti që ata u përpoqin në rrugt Allahut, do t'i uzojmë ato, do t'i uzojmë ato atë ku dum ne. Fjen, Allahut ka për t'ja lesu rrugët, ama kur? Kur ti bëm përpjekje. Përpjekja me madhe është pikrisht në muajnë e Ramazanit. Po, në muajnë e Ramazanit, si të mos të muaj që jemi, që njëri u bën mujahë dhe bën përpjekje, me ndryshu diçka, një ves, nga një ves i ullet, në një ves të lartë, një moral të ullet, moral të lartë, vetë me njetin që të ndryshoj karakterin e ti, ku do Zoti Gjele Gjelalu, dhe të kthehet në originën e karakterit pasë që është në të shmëria që e kryo Zoti Gjele Gjelalu. Dhe treta, që mund themi që janë prej pikave që mund nimoj, lidhe zemrën me Zotin. Lidhe çdo gjë me Allahun subhanahu teala. Mendi që e lidh njeriu zemrën me Allahun Gjele Gjelalu, atë jemi fjallë Allahu ka për ta përmisu, sepse aji është krijus dhe ne jemi krijesa. Aji e di më mirë se kur është momenti që mund të ndryshoj njëriju. Amo Zotë i Gjelgjelalu e len njërijun në një ves, dhe sa të mësoj pikat që ta ktheja te të kvesi mi ose të këpune hajë. Dhe një për pikat është që aji lutë Allahot, aji të ktheja te këzotit. Për ne është tobja, për ne është të këfari. E len Zoti Gjele Gjelalu ndo njëri në gjunaf, ndo njëri në një vest kesh, vetëm kër i vjen një shenj, që i kthehet tek Allahu subhanahu wa taala dhe e len atë për herë. Po kur? Kur kthehet tek Allahu. Dhe kjo është një pikave që... A vjen dobësimi i karakterit, orë, sepse është një pyetje që më vjen mend, a vjen dobësimi i karakterit në momentin që ne kemi të ushqyer më shumë trupin tonë se sa shpirtin? Nuk është e sakt, sepse... Njeriu është kriju nga dy gjona, shpirti dhe materia. Edhe Kurani ka zbritur në këtë muaj. Ky muaj Ramazan është muaj Kuranit. Edhe Kurani i ka zbrit me i fol zemrave të njerëzve, shpirtave të njerëzve. Se momenti që rrugullohet shpirti i njeriu, rrugullohet dhe karakteri i tij dhe materia e tij. Prandaj Zoti Gjelalu nuk i kalon mas dore përmendjen e këtyre dy gjonave në Kur'an. Dhe nuk mundemi dot ne që edhe materia e shpirtit. Argumenti kush është? Argumenti është sepse ne agjërojmë muajin e Ramazanit, çojmë në syfyr dhe çelim iftar. Po. A di kush na bën neve, na bën dy gjona. Kemi sprovën e shpirtit dhe sprovën e materisë, trupit. E shpirtit është që ne kemi një epsh që na orienton pra atje ku do na i. Kurse ti ç'a bën, ti e frenon atë. Ky është edukimi i shpirtit. Ky është edukim kolosal i shpirtit. Kur ajo do diçka, për shembull epshi, ose në marrëdhënie seksuale, për shembull që ndalohet në muajin e Ramazanit, ti e ndalon për çfarë ndalon? Ajo e kërkon, ti e ndalon. Ti e ndalon për Allahut, për i Zotit. Kjo të quhet frenim. Ky quhet edukim. Kur e don ti ta lëshosh dhe jo kur don epshi ta të çoj ty. Po është vërtet. Kjo është epshi. Po kurse për çështjen e materies, njeriu ka nevojë me hungur. Ka nevojë me pi. Po subhanallah, në syfyr, deri në iftar, në herë ka 18 orë. Edhe ai duron. Dhe duron dhe nuk ka problem fare. Pse? Se edukon materinë e tij, trupin e tij. Dhe si thënë dietarët e mjekësisë, është një shplarje shumë e mirë për stomakun dhe mëlçinë dhe të tjerë të trupit. Po. Ka shumë përfitime. Po, e fundit si pikë, domethënë sepse u morëm në fillim me çështjen e për të kuptojmë pa karakterin, pasaj mekanizma dhe në fund doja të dinim arritjet që sjell edukimi i karakterit nëpërmjet mekanizmave që ju përmendët. Shumë po. Mund të thënë valla e para është që ti fiton kënaqësinë e Zotit. Se e para ne që neve si musliman, si njerëz, si krijesa, duhet të rregullojmë raportin me krijuesin. Dhe në momentin që njeriu rregullon karakterin e tij ndaj krijuesit të tij, normalisht Allahu ka për të kënaqur me të. Dhe momenti që kënaqet Zoti me krijesën e tij, do kënaqen ti krijesat.
se Allahu të zbukuron, Allahu të orienton, të udhëzon, të mëshiron, të fal. Pse? Se ti u rregullove vëllajim. Ti u mundove, u përpoqe me u rregullu dhe u rregullove alhamdulillah me sukses të Zotit Xhelalu. Dhe ti merr, si thanë për sahabët, radiyallahu anhum wa radu an. U kënaqën me Zotin e tyne dhe Allahu u kënaq me ta. Po. Është kënaqësia një e para. Dhe njerëzë vëllajim, momenti që ti ndryshon, ke shajt, ke bërë verat këqia, momenti që ti, elhamdulillah, ke kuptu fen, dhe besimin, dhe mora të pikat e para, diturin e tjetë i dherën si, ti këshifesht e njerëzit me një sy shumë tjetër, njerëzit të afrojnë, knaqen njerëzit më të pëse, knaqen njerëzit, sepse profetit Muhammed s.a.s. tha që një person hynin në gjarë gjehenemit, edhe që u falte, edhe që agjeronte, ama jo, i bënte dëm komshis të saj. Përgojimin, dhe më thënë përgojimin, thashe theme të tjetër. Pra, karakteri saj nuk ishe aty ku duhet. Ama dikush tjetër, prej grave tjera, hynin xhenet, dhe ajo ishte i morale, hynin xhenet vetëm nga një karakteri pasër, që i dha i ujë qenit. Pra, nuk ishe, dikujt nuk i shërbeu karakteri, dikujt i shërbeu karakteri për të hyrë në islam, dhe dikujt nuk i shërbeu adhurimi për të formuar karakterin. Ashtu është, sepse kënaqet Zoti me të parin, me dytin, dhe hidhërohet Allahu me të parin. Pse? Se Allahu shef zemrat. Pra, ne thotë Allahu në Kur'an, hadithi Muhammedit sallallahu alajhi wasallam, inna Allah yanzuru, la yanzuru fi suarikum dhe fundatit. Allahu nuk ju shef juve se si visheni, se si rrini. Zoti ju shef ju zemrat, karakterin, çka karakteri ke. Në fakt, ajo është pjesa kryesore. Kryesore. E dyta mendoj është që njeriu momentin që rregullon karakterin i nderuar është i qetë, është i sigurt. Ka në siguri të njerëzit. Nuk kanë frikë njerëzit. Të shoqërohen me ty, absolutisht jo. Pse? E ke ndryshu vëllajim. U mundove, siç thamë, orientove dhe ndryshove. Qitë njerëzit të afrojnë. Kanë siguri me ty. Pse? Sepse ti u largove nga idhëtaria, u largove nga gjërat e fliqura, nga gjunofet e mëdhaja, u largove nga gjërat që të bëjnë ty, të aprishesh atë që thamë karakterin, që mund të largohen njerëzit e mirë ndaj teje, njerëzit që bëjnë, njerëzit afrojnë. Momenti që njeri ju fletë bukur, fletë mirë, afrojnë njerëzit. Momenti që njeri ju zjatë dorë në mëshirës, të falës, afrojnë njerëzit. Momenti që njeri ju afrojnë të këprindrit, kura i nuk i shifte vetëm se njerë një, për shumë, ose i shantë, ose fedonte. Në momenti që këthejet e kërësbetinit prindrëve, rrethojnë shokët e mirë ndaj ti. Më fjallë është siguria, thëtë Allah në Kur'an, e ledhin e lemje lëbisu iman e hum bi dhulm, ula i ke lehumul amun wa hum muhtedun. Ata cilët nuk e veshën kë, imanën, besimin e tyne, që kishin, si më thonë, si karakter, si musliman, nuk e veshën me dhulm, me padrejtësi, me shirkë, i dhëtari, me të gjunafet e mëdhaja, ata kanë emën, kanë siguri, dhe janë të uzuar në rrugë të Allahut. Momenti që ti ke siguri, normalisht që dhuron dhe sigurit e tjërët, dhe njërës dhe afrojnë dhe ti. Me fjallë, ti merë sigurin e Zotë Gjeli Gjelalu dhe sigurin e njërzve. Se ku do që të shkosh ti, në Shqipëri dhe ja Shqipërije, në Kosovë, ja Shkosovë, në të gjithë botën, pa. Muslimani, ku të vendoset, nuk ka njëri frikë për ta. Pse? Se i busqesh. A i gjithmonë ndihmon vetë mirë e tjetë tjerë. Muslimani cili i respekton, i respekton këto regullë. Po, normalisht, karakteri, po flasim për një musliman tani që i cili është regulluar, dhe frytet e tij me fjalë, janë këto që përmendim. E treta, shef bereketin e Zotit, bereketin e Allahut. Subhanallah, deri diku, kishte pasuri, për nuk ja shifte bereketin. Pse? Nuk e ndërtote mirë marrëdhëniet me njerëzit. Nuk e ndërtote mirë ndërtimin e pasurisë. Merrte harame, çonte harame, shpërdoronte e të tjerë. Tani i cili është bërë një burr, një njeri me karakter të mirë, Allahu i çon bereqet. Bereqet tek familja e tij, tek fëmijët e tij, tek shtëpia e tij, tek pasuria e tij, tek puna e tij. Pse? Ja mbledh Zoti Xhelalu. Pse? Se qëllimi i tij është të rregulloj raportet e tij, karakterin e tij me krijuesin e tij. Dhe Zoti ja mbledh të gjitha punët e hajrit rreth vetes. Rreth vetes dhe rregullon si karakter. Dhe së fundi, që prej pikave është Zoti Xhelalu në momentin që ti duron, siç tha në fillim, dhe bën sakrificë në rregullimin e vetvetes tate, dhe të karakterit, Zoti ka përdhon qëndrueshmëri në momentet të sprovës, momente të vështira. Yuthabbitullahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah.
Zoti Xhelexhelalu, besimtarët të cilët ishin njerëz me karakter të mirë dhe të lartë, Zoti ka për t'i dhënë qëndrueshmërinë në rrjetin e kësaj bote, në dynjë. Kalojmë shumë sprova, kalojmë dynjë. Shumë vështirësi kalojmë dynjë. Sa herë mërzitena, shumë është dynjoja. A mos u pa ta gjesh muslimanin, nëse i ndodh një keqje, duron, atë është mirë për të. Nëse i vjen një i mirë, që në vetveten e tij, atë keqje në vetveten e tij, duron dhe është mirë për të. Dhe nuk ndodh, thot profeti, vetëm se tek muslimani. Vetëm se te besimtari. Kjo është për shkak se ka formuar karakterin e tij. Ka formuar karakterin e tij dhe Zoti e bën të qëndrueshëm. Të gjithë njerëzit devijojnë, vjen një sprovë për shembull, si në besim, si në familje, si në pasuri, si në punën, biznesin e tij. Kudo që na vjen të përditshme. Kudo njëtër për bezditë në përditshme, ç'a mundot njëri që ka karakter, e ka lidh, siç tham pikat që i ka lidh zemrën e Allahut, ai i thot vetëm se qadr Allah ma sha fal. Kjo është për Zotin Xhelalu dhe Allahu ka dashur të mirën time. Ha, dhe çfarë bën mutmain, është i qetë, është shumë i qetë. A kjo quhet thebat? Prandaj thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ila dinik. O Zot, ti i cili i bën të qëndrueshme zemrat tona në fen tënde. Na e bëj dhe na qëndro zemrën tonë në fen tënde. Po. Edhe kjo është një rezultat shumë i suksesshëm, momenti që njeriu ndërton një karakter të hajrit dhe të mirë. Për të krijuar pasaj më vonë një qëndrueshmëri në fenë e tij, në punët e tij dhe po, në kohra të vështira. Edhe kjo është më ashtu në kohra të vështira, sepse njerëzit kur janë mirë, i nderuar, kur janë mirë nuk e ndjejnë thebatin, qëndrueshmërinë, po, në besim, ha? Ama kur i vin provat dhe ai duron, për shembull, ju doq pasuria, ju doq tregtia, i ndroi jetë fëmia, ju smur fëmijë e të tjerë, ai është i qëndrueshëm. Edhe kjo është sukses i Zotit Xhelexhelalu, e sa kemi prej historive të Islamit, me mira shembull se si kanë ardhur prova në jetën e tyre ta kanë ndruar dhe prej tyre është Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Sa i ka shembull që ne marrim në jetën e sa i erdhi shpallë, i vdiqën gjithë fëmijët, e dëbuan nga Mekë, i erdhën në Mekë dhe e pritën jo mirë. Pastaj e sulmuan atje, e të tjerë. Kush e bëni të qëndrueshëm? E bëni karakteri, e debi, edukata që Allahu subhanahu wa taala nëpërmjet Kuranit. Po mirë, vdiq pejgamberi. Po kush i bën ato sahabët, të cilët qëndruan pas vdekjes pejgamberit? Ebu Bekri doli në hutbë dhe tha: "O ju njerëz, kush ka adhuruar pejgamberin? Pejgamberi ka vdek. Po kush ka adhuruar Allahun? Allahu hayyu la yamut. Është i gjallë, nuk vdes kurrë." A dishesh kjo, ky është karakter. Po, është formë karakteri. Ebu Bekri, prandaj than me fjalë sahabët, Ebu Bekri na kaloi neve për besimin që ju ishte lidh në zemrën e tij, karakteri i fortë. Po Omeri ulçuj gjithë drejtësia në gjithë botën. Kush i boni sahabët të dilnin në skajet e botës, karakteri i tyre, më thënë profeti Muhammed alayhiselam 13 vjet në Mekë i edukoi karakterin e tyre. Pra mundot formonte një karakter që ti ishte ky tregues i muslimanit, karakteri i muslimanit, ndryshe nga të tjerët. Ndryshe nga të tjerët. Prandaj edhe ligjet nuk erdhin në Mekë, erdhin në Medinë. Namazi i plot dhe i vazhdueshëm erdhi në Medinë, pavarësisht zbritjes në Mekë. Po. Zakati, agjërimi, të gjitha punët e mira dhe detyrimet kanë ardhur në Medinë, haxhi kanë ardhur në Medinë. Po pse vllajim? Pse? Sepse ato e morën karakterin. Dhe kur zbritën në Medinë, që të ndërtojnë jetën, që të vazhdoj deri ditën e gjykimit, se sahabët do ishin ata. Ëh? Atëherë ato ishin të përgatitur. Sa i zbrisën një ajet, ato qanin dhe veponin. Sa i thotë Allahu tani lejeni alkoolin, ato ishin direkt. Lejeni këtë haram, ata direkt. Dhe pa e vepruar, ata nuk kalonin tek diçka tjetër. Dhe normalisht, pa për shkakun se kemi Omerin, ata nuk kalonin me lezu Kur'anin dhe mësoshin Kur'anin, vetëm se 10 ajetet i dinin, i meditonin, deri sa ta praktikonin. Po. Që të thot me fjalë të ndërtonin karakterin e tyre me 10 ajete, pas e kalonin në ajetin tjetër, e kështu me radhë. Për ne sahabët në Medinë, subhanallah, lulzoj me fjalë ajo qytetërimi islam, që neve alhamdulillah e kemi dhe sot dhe jetojmë. Okej, okay, Allahu të shpërbleft për gjithçka që përcolle ditën e sotme në këtë emision. Amin. Lutim Allahun na rregulloj karakteret tona, familjeve tona dhe gjithë muslimanëve dhe gjithë njerëzve që na rrethojnë. Amin. Të nderuar miqë, ky ishte emisioni ynë për ditën e sotme. Për mua ishte një bisedë mjaft interesante me Hoxhën.
për shkak se edukimi i karakterit të besimtarit është çelësi kryesor i suksesit të tij. Dhe kjo në fakt është diçka e sigurt, sepse të gjithë ne mundohemi që të formësojmë karakterin tonë. Dhe asgjë më mirë se sa feja islame, asgjë më mirë se sa fjala e Zotit, apo jeta e profetit nuk mund na mësojnë dot të bëjmë këtë gjë më mirë. Unë ju falenderoj që më ndoj që sot dhe uroj agjërim të lehtë e të pranuar për të gjithë ju që agjëroni. Esselamu alejkum bashkë.